Thonë humanizmi nuk ka kufi. Andaj, Nazmi Mulaku, Bio Mulaku, kësaj familje e cila jeton në kushte shumë të vështira në Baraka në qytetin e Vushtrisë, ka dalë në ndihmë me gjëra ushqimore, po ashtu edhe shtëpinë. Është familje e veteranit të luftës ku për kujdesja nga komuna dhe nga të tjerët është shumë e pakët. Shikoni dokumentarin në vim. Këto zesh do sane të qilo të të isha të... Vajzdojmë pra si shtam... Si shtam? Në kyshtë qemi, tash për i vajzdojmë pjesën tjetër, ku? Kjo nësë me shtohu, kjo është qa... Qa në këto? Qa që mutra, qa në mishta uj? Banjo, që të banjo? Të i qep? Të i qep? Kjo reprezore se janë stefone, në fmi, ma mi vini muhe. Për shërime ka për më shëru shërëjene. Ma mi mja marruhe në shërime, për du me thonë në shërime, një smut, smuni krejt. E në dhe smuni, e me mërë talojt edhe kjo vete ku mërë postu të one, këna mërë ta qitë emnin, bjemnin, vitë atë vizitoj, talojnë emnin, i sholo me mërë talojt, bon këtë mërë gjithdojt e vitë një mujë. Ti motër, dishka, këndi të tukë t'i kuna? Valoj, dre, i ka zëj për tretë zëti që i tukë s'ki. Me pos tukë, pa dojnë për me dy, për kisha një për shumë. Qa të problemi se pas tukën, a për di bond, di qysh njësët, ka të gëmë. Ta s'ka, s'ka, nuk ka. As tukë, as... Problemi maj madhë në zmi, këna. As ka, po, fort. Problemi maj madhë i unë, josh i këto. Tokat. Toka s'ka një zë, kështë shumë. Toka, shke pa në 7.000 euro, 9.000 euro, 8.000 euro. Unë nuk e di që s'qysh marojnë tjerë, shpijen për të monë, me shtije, me laminat, me kajtë shpi, ishti njerëz në 17.300 euro. Mirë po, edhe mi u ble tokë, edhe mi u maru shpi, burë. A keni të kunë më tëra me në i hisa, dhe një tokë, dukën, vështre, me i kunë i pjesë dukën. Në emër talojt e këshyri, kush është, që buon, e ka qesëm në video, ta qesëm numërin të telefonit, ta zdi me marë hisa, e qesëm në hotel, edhe për të më thonë, ta qesëm emnin, bjemnin, numërin telefonit krejt. Da është ta smarita, unë e smarë, unë e du më thotë aqesë, numër e telefonit, emnin, burit, kushtë të korë ushtorë, bunë paret me emër talonë, të vini i dhënë atje. E unë e me emër talonë, që më du më të cytë, të të dinu një paret, të dhënë 100 euro, për 8.000, mas pari 50, merë bismila, bismila. Zote shpërbet të nësë. E ishala, gjithë ku pëm shkel, ishala vesh për të mirë shkel. A nësë, atë javajnë e një pytje kësaj. Falë më tre. A mund është ti përshimë më angazhu, dikun ka familja, e jotja apo e burrit, me këshirë përshimë më në... Që, shku të miliati, familja organizu, gotja ka bletukër. Dy ari, bile. Shkërë përna mytë. O, valoj, për ka vëzë i drejtë për zotën, se i kam fëmi për 7.000 për rëjqit Po, po, e di, e di, e di, e hatër shtu dhe fëmime. Ja, për më ku me një mu, e, vlaja, më ku me një mu, se që në të esh, në vlasni, 15.000 Kërës, ushtarë, familje veteranë të luftës, kjo vlojem, përshë një me sy. Halla, halla, krej mopshtë. Shona më ljevët më trem, me më rëtallojt edhe në vije, ngaj, me këta bagujnë tonë. Pandeja shumë, Nazmi. Përshkak se smujtë me bo në live stream. Këtë kur gjo nuk banë, he, që kur gjo nuk banë, është këtë këti malë, ose këse normalisht ndërtejsat e këtyne herëve, do me thonë janë me plonë Këtë në herë, kështë që e është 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 përshirë, është po, komend me i flesht, komend me i shtirë, komend me 9.000, halë s'ki një po, dogu s'ki një po, veteran të luftës, 9.000, buri i kretë, 160 euro, i merë. A ma e veteronis më nga iqë, aj, aj vlau. E shoj të është vitët, ta qesë numërin, ma bini numërin, se në qesë. Si, unë jam e të shprumë burë, si ishë. Inshallah dhe Zoti dhe në shpirt barë dhe në zemër mirë. Nashta inshallah mirë dhe mëna që s'ko bare që në shpia këta dishka, nashta dhe Zoti e më gjoni të rukëdir, e gjoni të fonë organizohëm, për atë që i të këta edhe paguin e marojnë që shpia marojnë ty tjetë të vështërës. Nas, të falenderoj ty e mëspari. Më një falenderoj që e në rjupi ka qa një këtë finej. Zoti shpërbleft. E kështu që ne e përmbyllëmi, inshallah dhe dikush, ne e përkrojen si që e kanë
e kanë dëshmuën shumë herë, e kështu që këta e bojna me, me shpi. E përshëndetit që... E përshëndesin, japë me fjallën Katrinës të përfundoje... Unë nuk kam koment për këtë njeri, në smi bjo mullakun, vetëm sot katër herë ka vonën njerëzve. Jep në tonë, jep këtë tonë, lumi ki për veti, lumi ti për veti u bullë. Qështë e ki zemrën edhe zotit e ka vonën. Pash përfundojmë nga vushtreja, po përfundojmë nga vushtreja me video, për ju gjithmonë, stafi mrekullueshëm, Kenan Berisha, pas kamerës Qendrim Azizi dhe unë, Kadri Dogoni, gjithmonë kraj i shoqatës, Nazmi Birmullo. Çfarë? Ta dani më hobi.